Unë jam Refik Imami, inxhinier i diplomuar i dregtarisë, ose inxhinier i minjerave, dhe përvoja ime në kompaninë e Knaufit është 34 vjeçare. Pozicioni im është mbuloj departamentin e shfrytëzimit e eksploatimit të gipsit alabaster dhe gipsit kristalor. Impresionante është këtu nga ana ime që unë këto vitet që i bëj, gati ne kemi vizitor nga gjithë bota. Kështu që impresionimi im i parë është vizita e familjes së Knaufit, ku na ka vizitu, dhe kështu që jenë habit kër e kam pa këtë gips kristalor mrena në minjer. Dhe faktikisht ajo është vizita e parë që më kalan mbresat e mija të para. Kështu që nga ki prodhimin e këti lloj të gipsit kristalor, ne prodhojmë nga alabasteri dhe prodhimi i parë që bëhet nga gipsi me këtë pastërti që është 99% është gipsi dental gips. Kështu që kjo që na rrethon këtu mbrenda në minjerë, kjo është një gips kristalor që nuk e kemi në botë. Kështu që mund të thomi lirisht që edhe rezervat më të mëdha që i kemi të gipsit alabasterit në Dibër jenë në vendin e parë. Dhe lirisht mund të thomi që kjo ardhja jonë këtu mrenda sot që bëhet është gati me një përshëndetje të dzektarisë me fat dhe sreqno.